Pas vendosjes së tritolit në banesën e Gazmir Dacit në Bathore, policia ka shpallur në kërkim Sajmir Kolaverin, i cili dyshohet se është porositës i atentatit. Prej së martës, 36 vjeçari është shpallur në kërkim policor, ndërsa emri i tij ka dalë nga përgjimet e kryera nga forcat operacionale speciale në policinë e shtetit. Si provë, uniformat blu kanë një telefonat ku Sajmir Kolaveri kishte biseduar me një person tjetër, duke i kërkuar që ta ndihmonte për të kryer një shpërthim. Të dy numrat nuk kanë qenë funksional pas shpërthimit të ndodhur në familjen Daci, ndërkohë është shpallur në kërkim edhe personi tjetër, emri i cilit nuk është bërë ende i ditur. Pas atentatit në Bathore, policia arrestoi 23 vjeçarin Wilson Brahaj, i cili dyshohet se është autori i vendosjes së eksplozivit. Prokuroria tha se identifikoi autorin Brahaj nga pamjet filmike. Veti arrestuari deklaroi në gjykatë se mori përsipër aktin për 5000 euro. Brahaj shfaqi pendesë përpara trupës gjykuese dhe tha se porositësi sipas tij ka qenë një njeri rreth moshës 35 vjeç, i cili i ka thënë të vendosë tritolin në banesën e Dacit, pasi ishte shtëpia e tij dhe donte të përfitonte azil në vendet e BE-s. Vendosja lëndës shpërthyese në familjen e Dacit dyshohet se është bërë për shkak të akmarrjes mes dy fisëve, për vrasjen e Valmir Kolaverit nga Gazmir Daci. Ndërkohë, ky i fundit po vuan dënimin prej 35 vitesh burg për vrasjen e Kolaverit më 4 nëntor të 2015-s dhe plagosin e vllajt të tij.